Përshëndetje, përshëndetje gjithë juve, ku do që jeni? Është njëri takim jo njëri, rikthehemi këtu me një takim tonin të ri, miqi të dashur. Gjithë ju që dëshironi të bëni pjesë e spektaklit ton, na shkruani në email adresën tuaj në ekran të cilën e keni dhe bëni pjesë. Faleminderit gjithë ju konkurrentë që i besoni punës ton. Faleminderit gjithë juve që do të bëni pjesë e spektaklit ton. Mëndryma dhe përshëndetje gjithë dhe ju që jeni këtu në salë dhe ju që po na ndiqni nga ekrani. Bemi gati sot të nisim edicionin e parë të një spektakli madhështor dhe jam duke folur për Albania Got Talent. Sigurisht që Eduard, përfitit e juaja do të jenë ato që do të na shoqërojmë çdo herë. Mirë po dhe gara dhe emocioni do tjetë i fort, miq, kur do t'jemi zbashku duke sjellur emocione të papara. Kosovë, Shqipëri, Maqedoni. Kosovë lindore, diaspora ku do qërë do tjetë pjesë e jona, duke në ndjekur çdo herë në kanalet tona televizive, mirë po, duke ju thënë që edhe në YouTube do jemi ja për javë duke sjellur këtë program vetëm për juve. Sigurisht edhe juria është e që nasë përë. Absolutisht, janë ata të cilët do të gjykojnë dhe do të jenë në koltuk të tyre për të dhënë verdiktet për ata që do të ngjiten në skenë, do të jenë plot 20 konkurrentë që do të marrin verdiktet nga antarët e jurisë. Pra dyshim se ne jemi munduar që të bëjmë një selektim të jurisë e do vazhdojmë me një vajzë që vjen nga Vlora, emri saj është Kristiana Veshaj. Përshëndetje Kristi. Përshëndetje. Urojë që të kesh për plot energji, për plot e drejt në vendime dhe që kalosh sa më mirë. Faleminderit. Faleminderit shumë, është vendi për ty. Kë kemi të radhës, Angelo? Nga konfedicionet kika që janë realizuar deri më tani në Shqipëri, ne kemi selektuar dhe përzidhur ata më të mirët. Dhe tani jam duke folur për një vajzë që ka ditur se si ti rëmbej zemrat e publikut dhe është multifunksionale në skenë. Jo vetëm aktron, jo vetëm këndon dhe jo vetëm jep shpirti në skenë, por është multifunksionale. Kam kënaqësin të ftoj këtu si antaren e dy të jurisë, Eiza Hoxha! Eiza në skenë! Përshëndetje, Eiza! Mirëmbrëma. Është kënaqësi që të kam në sot, jo shumë mirë. Eiza, si do të rrugtosh, je gati për këtë sfidë, për këtë 15 javë së bashku? O, me zi po pres, Kika. Beson të talentët? Shumë, të gjithë kemi një talent të fshehur brenda. E mira po kritikuese? Ah, të dyja bashku. Të dyja bashku, është kënaqësi, vendi për ti, faleminderit shumë. Është kënaqësi. Angelo, kë kemi në radhë? Tani do të kemi mundësi të ftojmë një zonjë sharmante, të bukur dhe jo vetëm kaq, por profesionale. Është një producente me një përvojtje e zakonshme dhe jo vetëm kaq, por me pjesëmarrje në politikë, deputetja e Qarku të Gjylanit, përpara jush, Arta Nuhiu. Arta, përshëndetje. Shkëlqen si dohet. Është kënaqësi, Arta, që të kemi. Rëptime të jam e Kalamaj Dihen, njëni një ndër producentë organizatore shumë e fuqishme në Kosovë dhe ndërkomtarisht, është naci që ne të kemi besuar në kryetar në jurist në Albanian Got Talent. Edhe për mua është knaci të jem në kryetare e spektakli tani më të ri, në batrojeve shqiptare Albania Got Talent, njëherit është edhe knaci me i po fëmit e shkathet e talentuar në këtë skenë të bukur. Faleminderit shumë, është vendi për ty, Arta, knaci. Është një konkurenti cili ka sfiduar shumë gara dhe ajë, është një këngëtar i mirë, mirë po gjdo herë është edhe një kritikues i mirë, një profesor i mirë i muzikës, për kë kam fjallën? Flasim për atë djali cili në momentin që vendos të hedhën në treg, një këngë është e pa mundur të mos kthehet në hit. Ne kemi këtu për të përfërqësuar veten e ti si kryetari jurist dhe kam kënaqësin të ftoj këtu për para jush këngëtarin Erik Loshi. Erik Loshi në skenë. Përshëndetje Eriko. Është kënaqësi që të kemi sonë që në me. Urojmë që do të kalojmë së bashku, urojmë që dhe kritika të jenë çdo herë mirë se ardhura, mirë po dhe fjalit e mira. Pa tjetër, kënaqësia është dhe imja, faleminderit shumë për ftesën Kik, faleminderit shumë produksionit, faleminderit shumë gjithëve. Faleminderit shumë, veni për juve. Jo rastësisht e lash në fund, sepse është njëri ndër profesorat që shumë i ri, mirë po që më nxënës, ja thot bukur. Edhe atëherë kur mendon që kritika është në vend, ai çdo herë jep kritikën e bukur. E ku ka më mirë që me mua dhe me Angelën, kush është Angelo? Është djali i cili ka nisur në Top Channel, më pas në Vision Plus, profesionist dhe do të thoja që ndonse i ri kështu në mos, profesionist i denj, profesor. Flas tu për Rej Bezhani. Rej Bezhani. Rej, përshëndetje. Rej, sonte do të jesh në këtukun e personal që do tjetë vrejtje, por që uroj, jo të nëj
kritiko shumë sepse. Jo, un vet nuk është se un jam mësuar me vërejtje vet, por nuk dua të bëj shumë vërejtje se mendoj që kompeticioni është mënyrë shumë e mirë që njerëzit shfaqin veten, por nuk mendoj që vërejtja është gjëja më e mirë për t'i bërë atyre të kuptojnë atë që të thonë. Faleminderit shumë Rej, faleminderit shumë. Sigurisht që do të jemi gati tashi për një gardh fuqishme. Është një vajzë që vjen nga Kosova. Ajo rrugtimin e saj e filloi me poezi, por është e vogël dhe është në hapat e parë. Feniksat në momentin që udhtojnë, mundojnë të shtektojnë në për Troje, çdo herë në zemër kanë dashuri. Dashuria për to vjen edhe për ata të cilët e duan bukur treva tona, troje tona. Ajo i kushton poezit edhe gjyshit, mirë po mi gjitha, ajo është çdo herë me neve. Zonja dhe zotri, në emocionet e juaja dhe në emocionet tona, doftoj, dua! Dua është e mrekullueshme, do të ndihmosh në mikrofonin. Ejzat, faleminderit. Dua. Përshëndetje. Çka ke përgatitur ti sot? Kam përgatitur një poezi për muaxhert. Për muaxheret. Ju ftoj ta duart të kisni, por që edhe ta përkrani duan sot me neve. Faleminderit. Muaxhert. Pse moj nën më zgjon me natë? Nga shtrati pute ngrot, asë shetë që jashtë bën ftoft e acor. E unë në shkrita këmbëz bat, moj nën. Asë podlime ty asë pak, që të o gjokë pëllëm gjyshëm pëllok. E mutrën e vugën në dje po të rret, moj nën. Me gryk të pushkes, a shkoll në dur, e në fyt jashtë ju babi të gjur. E dhe njëra, po mre të plashka dhe kej shpire qere pa nga rkan. Dit e natë ishin në son, teret merë ishin përzije. Kulluna të gjata, s'kishin fillim dhe as mbarim. Nuk e dinim se ku do shkojmë, as ku do mbrim. Nga mali, a i gjysh i plak, e kthej u kryta shikon të vutrën pak. Se që gjuan e shituan, e përdi e shtrin të gjurë. Shumë i vran e i burgosën, shumë i shitën e masakruan, shumë mua gjerë të gjolli dëgjën, shumë të tjera në burë i borosën. Kishte fëmi që u harruan, kur për ta asë gjithë mësuan, në histori nuk përmendën, zdi me mërë e asë mbjen. Pse moj nën me thërrasin mua gjerë, asë jam unë për da zardane i lirë, edhe unë gjak shqiptar i kam. O turp, o grek shkoj a i zi, ti një gjë kur se di, që qdo pik i dirdur gjak shqiptari, do të ktheje në trojet e veta për sëri. Është natësi kur dua vjen me neve, gjithsesi do vjen dua me mua, sepse do drejtohemi tek antarët i jurisë, por fillimisht do t'jemi me profesor Rej. Dua ishte ëmbël siç ka emrin, më pëlqeu shumë, kishte shumë peshë fjala kur e thoshte, edhe gjithë mënyra se si ajo e organizoi poezin, tek unë lam brez, edhe e përgëzoi shumë. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Do kalojmë tek Gjoroshja që më vjen nga Vlora Kristiana, po Kristi? Po, dua atër më përcolle shumë energji me poezin tënde dhe ke një zë shumë potencial, i thua poezit si do ti, me emocionove shumë dhe me muzikë dhe me sfondi dhe me lëvizjet e tua, për mua ishe mrekullueshme. Faleminderit shumë. Faleminderit, Eiza? Dua me emocionove jashtë mase, ti më kujton veten time kur kam qenë e vogël, edhe unë recitoja dikur ashtu si ti.
po më pëlqeve shumë. Një duart të shkite për të mabë në emësë. Okej. Me kryetarja Juri Sarta. Dua e ka një veçanti se ka një zë këmbues, që na bën për vete, qysh në dëgjimin e parë. Unë duhen e përgëzoj edhe për shtrirjen vokale që e ka realizu poezin ndjeshëm me emocion tërkohës, përveç asaj dua sot ka ardhe dhe me një kostum që e ka dediku gjithësisht poezis, është për shtatë jashtë mase bukur edhe ka dole e kompletume në performansën e saj. Shumë falënderit. Eriko? Bravo. Dua ka që ëmbël, ka që mirë. Duke përshtatur me të veshje që ke ti, mua nuk më lidh gjë të këty, si vajzë e vogël që je, por më bjen shumë mirë që je përshtatur roli që ti ke. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, si që ta edhe profesore Sharta, që ti ke diksion shumë mirë, diksion si në të recituar, si në vokal. Që që përvoj që edhe të këndosh në njerë. Shumë faleminderit. Dua ishte kënaqësit, faleminderit shumë. Kënaqësia ishte edhe ime. Faleminderit shumë, Eduard, të kitet madhe për duen. Faleminderit shumë. Meritoni. Do rikthehemi prapë duke vazhduar me konkurrentën e radhës. Ajo vjen nga Tirana, është zonja dhe zotri Jurgena Gaxha. Më presim. Mikrofoni për ti, Jurgena. Faleminderit, Jurgena. Jurgena, si ishte poezi do të sot? Na thuaj cila është poezia. Në fakt kam dy poezi dhe e para është Herojnë të Lirisë dhe e dyta është Zemërgjër dhe me plot dashuri. Skena për Jurgenën, urimur Jurgena. Faleminderit. Gjëmon toka, dridhet mali, po lufton shpia jashari. Krejtë si fisën kam janë qua, për Kosovën me luftua. Thot Ademi, hamë zëvla, në Kosovë sirpi dhe nuk ka. Po ku je birë shkinës, ne nuk jena pjesë qëtinës. Ka kris pushka, ka daltimi, në kam janë qua e vlazit haradini. Drejt drenicës ato kanë shkua, bacë Ademit me ju bashkua. Ti mërë shkjam për që pasu, kërët Kosovën e veshën zi. A vritën gra e thmi, burgose pleqe tri. Dhe se than fjallin liri, shumë nana i lepa thmi. Gjaku i trima dhe u ba liri. Unë jam bia e drenicës, jam e motra e shote galicës. Zemërgjër e me plot dashuri, e kush tjetër mund të jetë përveç teje nën? Nuk ka fjalë më të bukur kur thërras emrin tënë. Në duart e tua kam lindur dhe jam rritur, kur për herë të parë, mora aromën e në nësime. Me aromën tënde, nisi jeta. Vetëm nënën, se më poshtim dot. Sa herë të thëras ty, e ëmbla ime, nëna ime, më duket se gjithë bota bëhet e imja. Sa herë hapë sytë në mëngjes, aty pranë meje, gjithmon është nëna ime. Sa herë më përkëdhel me ato duart si pambuk e shtrejta ime, qëtë shka bët e imja. Falinderit. Bravo. Bravo, Jurgena. Falinderit. Do t'ilojmë me mësuse Artën. Arta, si të duk Jurgena? Jurgena, gjdo fras të poezis e ka ndje, ka jap emocion, dhe më bëri përshtypje se edhe mimikat, e ftyrës Jurgenës tregunat ndjesin e këngës. Mua më pëlqeu dhe më dhuroj emocione. Faleminderit shumë. Vazhdoj me Eizën, po Eiza. Atëherë, edhe mua më dhe këtë emocioni për Adheon.
se dhe unë jam mazitare, i kushtoj shumë poezia dhe o ti, po më pëlqeve shumë, ishte e jersa konshme, dhe suksese. Faleminderit. Edhe Kristiana, ka një mendim? Po, Jurgena, vetëm lotët të mungonin, Jurgena. Bravo. Që nga zëri, nga mimika, do me thënë ndjeje shumë poezin, dhe atë ndjesin të ndje për solet e kun, sa që dhe unë ndjeva poezin, më pëlqeu shumë. Faleminderit. Rej. Jurgena, shumë e mirë. Mendoj që sa më shumë kohë ajo të kalojë në skenë, aq më shumë do lirohet, të jetë akoma më shumë, e qetë dhe plastike në gjithë gjën që bën. Më pëlqeu më shumë poezia e dytë se sa e para, sepse tek e dyta ti u çlirove. Edhe ishte më natyrale se tek e para, për mendimin tim. Faleminderit. Eriko, mendimi përfundimtar. Atëherë, Jurgena, një poezi kushtuar luftës, një poezi kushtuar nënës. Më pëlqen ndarja që bëre, mimika fytyrës, domethënë normalisht e trishtuar sepse flet për luftën, nëse ku i drejtohesh nënës, është gjë më e shtrenjtë në botë për mua dhe për kudo besoj. Kishte dallime nga këto të dyja, më aq pak sa një pjesën e recitimit. Më pëlqeve, përveç se ishte pak e ngurtë në poezinë e parë dhe kishte ndoshta ishte pjesë emocioneve që ndikojnë, por megjithatë përgjithsisht ishte shumë mirë. Faleminderit. Kalon pavë. Faleminderit të gjitha, ishte knasi. Faleminderit shumë. E ne do vazhdojmë me konkurrentën e radhës. Ajo është një vajzë shumë e bukur, një vajzë shumë e mirë, ja thot bukur këngës. Zonja dhe zotri, në nduar të kitët juaja, Heida Kida! Përshëndetje, përshëndetje, Heida! Ti mokë së qëri është e vogla. Heida, sa vjeç je? 7. Shta, qa ke përgatitur për sot? Një këngë. Një këngë. Uroj të kalosh sa më bukur, skena për ty, Heida. Faleminderit. Yeah.
e Shqiptari, si kur në nebi. Të dyja të këndojnë Shqipë? Të dyja të në nebi. Ok, e pa parë, e pa parë. Ok, shkojmë tek profa. Rej. Duhet vinte Eja, që ne këtu të merrnim një atmosferë tjetër, se e fillum me melankoli, me luftë, me të zgjuar në anë. Meriton. Eja nuk na lan vend, nuk na vinte edhe neve të shkonim me Eja atje. Okej. Okay. Si të duket? Bravo, Eja. Bravo. Bravo. Bravo, shumë mirë, më pëlqeu shumë fakti që erdhi e ndrojtur edhe në momentin që filloi të filloi këngën, filloi të performonte, atje ishte tjetër gjë. Më pëlqeu shumë fakti që ndryshoi kur performoi, tregon që e ndjeu atë që bëri. Bravo. Okej, do të kemi Kristiana Kisi. Eja më pëlqeu shumë, dhe kënga e saj më pëlqeu shumë, e këndoj shumë bukur, interpretoj shumë bukur, vetëm diçka kisha. Mendoj gjithmonë që duhet ta mbash mikrofonin këtu, mos të tiki nga dora. Kaq. Okej, okay, kaq. Zysharta. Eja Kida shkëlqeu në skenën Albania Got Talent. Unë dua ta përgëzoj edhe kompozitorin, edhe tekstshkruesin, orkestruesin e kësaj këngë. Më të vërtet një këngë që ka prek motivet kombëtare, po që Eja Kida e realizoi në mënyrën më të mirë të mundshme, si sheqer. Bravo për paraqitjen tënde. Bravo. Eiza. Mojeja, mojeja. Më fut edhe mana të botën tënde të bukur, edhe isha gati të vi aty me ty dhe të kërcenim bashk. Kemi kërcy unë dhe Angela, është ta kemi lënë mongë, pa më natë. Mikrofonin. Okej. Unë duhet kërcyja me Eja nërë. E, po të shi. Iku. Më pëlqeve shumë, ishe e jashtë zakonshme në skenë. Edhe jam dhe akord me mendimin e kolegu tim, se të pash kur isha aty, që po kapje fustani se kishe emocione. Pastaj sa filloj e muzika, fillove me energji. Më pëlqeve shumë. Faleminderit shumë. Eriku. Eja. Po, Eja. Eja. Eja ti një diell i vërtet. Ti je akoma e vogël. Normalisht ke kohë përpara që ti të rritesh dhe të bësh këngëtare shumë e mirë. Kjo është një kompozim i ri. Nuk është këngë e madhe, kompozim. Por vetë fakti që është kompozim i ri, ti kalon në këtë fazë. Faleminderit shumë, Eja, do të rikakomi prapë, faleminderit shumë. Një duar të rokitje të fuqishme për Ejen, faleminderit shumë, Eja. Mund të dalosh nga skena, Eja? E, do rikëtojmë, do rukëtojmë, do rukëtojmë. Ishim Kosova, ishim Shqipëria, ta shi kam betur Macedonia. Është një vajzë e cila vjen nga Shkupi, një bashkutare imja në shumë aktivitetet të përbashta që kemi pasur. Zonja dhe zotri, nën duar drokitit juaja nga Shkupi këtu në Albanian Got Talent, Blerta Tahiri! Për që vetje, emocion e s'ka? S'kena gati për ty? Ja kalot, ka më mirë. Kalot, ka më
mora ta shkruaj këtë tekst, është dashta një Blerton. Dhe sa herë që me Blerton kalon në aventura së bashku, i ditë thasho Blerta, thash kam një tekst bukur për ty. E bëjmë si një këngë bukur dhe për gëzime dhe një duar dërkitje, sepse unë djeva krenar për tekstin tim. Kristi! Blerta e filloj shumë lirëshëm, u kënaqë, skena ishte e saj, a ishte në botën e saj, më pëlqen shumë zëri saj dhe suksese. Faleminderit shumë! Eiza, një mendim i Eizës. Kurse mua më duk sikur ishte para pasqyrës në shtëpinë e vet dhe po këndonte për shefin e saj. Bravo, ishte shumë e mirë. Faleminderit. Rej? Urime për tekstin, je. Më pëlqeu shumë fjalia e fundit. Jeta është një mrekulli që mbylli për një arsye se tani na është duke jeta si burg, kemi një evit vallaj, por që momentalisht me këtë situatë që është duhet ta theksojmë fort që jeta është një mrekulli. Edhe mua më pëlqeu shumë Blerta, edhe ishte shumë solare dhe më dha shumë energji dhe sidomos e fjalia më ka ngel mendje. Faleminderit shumë. Ja shkruajmë prapë atë. E shkruaj dukur. Okej. Arta. Fuki ke dhënë po të përgëzoj për tekstin se jam brenda kurniza botës femirore. Dëgjova me shumë vëmendje tekstin. Ajo që do të kërkoja nga Blerta është të jap më shumë paraqitje skenike, dy momente e poshtë të shpërqendruar, tek kur u kyç tek strofa ishte e pasigurt kur po fillon, po e kapi, megjithatë ishte një shpërqendrim shumë i vogël që ndodhi te Blerta, kështu që për fazat e tjera e pres kur është kënga playback më shumë lëvizje skenike, e gjithë kjo skenë është për ty Blerta. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Ishte po, a? Po. Tani është fjala për Erikun. Erik, na kemi shok. Kemi bashkëpunëtor të mirë, ke parasysh. Po Eriki. Po ti, shiko, ti u fute mikë që fillim që të tekstin, që këtë e kam për tekstin. Filloj miku pa hapdojnë akoma. Përësishtë e institutu është shumë e bukur, më më pëqenë shumë. Fakti si që tha dhe Arta, të akot me atë që tha Arta, që kishë një të momente shpërqendrimi, duke që se kënga është playback, sepse këtur nuk e se kemi kusht do vjen playback, kusht do vjen live, dhe ne gjykojmë atë që shikojmë performancën dhe t'jeshe përqendruar në pjesën e muzikës e ti këndonë, sa do që e ke playback. Dhe, kur je playback, normalisht do t'japësh më shumë performancë. Kjo është ideja. Me gjitha dhe, përgjësia jote e gjithë e materialit, e këngës, e jotja më skend, je shumë skenike, mua më përqen, dhe këtë fazë e kalonë. Për fazën tjetë do t'jeshe akoma më përgatitur. Faleminderit shumë, një duartë kje përqishme për tjetën, faleminderit shumë. Tani do të kalojmë në kika te konkurenti radhës dhe djali cili do të vi tani dhe do në gjithet në skenë është një djali cili do fort muzikën dhe më besoni është talent. Ka zërin është potent dhe jep dinamizm shumë në skenë, ne kemi knajsin të aftojmë këtu është Jetmir Kanani. E tojnë Jetmir Kanani. Emocion pas emocion, i garë pas gare. Urojt kalli është bukur sot me neve, skena për ty.
say if she let me. Her laugh, she hates, but I think it's so sexy. She's so beautiful, and I tell her every day. Oh, you know, you know, you know, I'll never ask you to change. If perfect's what you're searching for, then just stay the same. So don't even bother asking if you look. E kemi shijuar në maksimum edhe atje në backstage në bashkë me Kikën. Kam kënduar shumë bukur sot, faleminderit gjithëve. Rej! Unë me e të mirin kemi njohë pak më përpara se kemi qenë në të njëjtin edicion të The Voice 6. Për mua e të mirin është super vokal, është super super vokal edhe kam shumë respekt për gjithë punën që ai bën, për përpjekjet e tij, për mënyrën se si dhe ai kërcen, sepse ai është i kompletuar në të gjitha aspektet. Kështu që për mua Jetmiri është super vokal dhe është jashtëzakonisht shumë i mirë dhe mendoj që Shqipërisi duhet një vokal i atill me atë ngjyrë. Faleminderit shumë. Kristi. Ku janë duart rukitje të vlla? Ku janë? Bravo! Po Kristi. Jetmiri ka një timbër shumë të veçantë. Ka atë interpretimin e ti, atë mimikën e ti, zëri shkon shumë. Si që tha dhe kolegu im, ka një timbër shumë të veçantë dhe më pëlqeu shumë te imase, i uroj shumë suksese. Arta! Ngjyra e Jetmirit, jashtëzakonisht më ka bua për vete, qysh kur e kom dëgju për herë të parë. Zëri ti, i ndishëm, i ëmbël, ato lulet e bukura që ai nxjerr edhe tek falceto, mu jashtëzakonisht më kanë bërë përshtypje. Unë i uroj shumë suksese Jetmirit edhe bravo për guximin që kjo ardhmë një performance live. I çmoj shumë performancat live. Faleminderit. Jemi te Eiza. Atëherë, unë të uroj shumë suksese dhe deri tani ti je një ndër të preferuarit e mi. Oh. Me sa pashë mami dhe babi e ishë dhe së në bravo. Eriko? Kësë të nuar pa fond. Nuk ishë që një të nuar. Mikrofonit nuk ishte i sakt. Në mbazi mikrofonit nuk dhjetë mba e fare. Për të kërcyrë nuk dhjetë kërcyrë. Gjitha të qia dike. Që që është? Po qatë përmë të shqë? E di që është mirë, ka daj. Eriko? Jëtë mirë. Je një superstar. Qa ke për të thënë? Këto komplimente ishin për mua, ha? Okej. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, një duartë rëgjitje. Faleminderit shumë, një mirë. Është nga si. Është një djallë me të cilin kemi luftuar bashkë. Është një djallë i cili vjen nga qyteti bukur i Ferizajit. Ai është model, është këngëtar, reciton bukur,
mirë po që edhe ja thot edhe në film, për sot ka ardhur të konkuroj dhe të bëjt pjesë e jona. Zonja dhe zotri, Enes Vishi! Për që më të nësi, është nasi që kemi. Cila është kënga për sot, Enesi? Angel, do të gjemi Angelin e Enesi me pas do rikëthejmë, sepse ka dhe diçka tjetër? Kika edhe shqiptar me shqiptar. Edhe shqiptar me shqiptar. E me pas do rikëthejmë për të marë verzionin e komisionit tonë. Në nduar të kiti tjua, Enes Vishi! Shkruaj unë, ke prasysh, po... Edhe këngëtarët që mi sjellin janë vetë talent dhe një duar të rëkitje, sepse... është talent! Kristi! Kika! Pa! Më falë, po kënga për qëfar flisi, për dashurin, për jetën, për... Thot, ne jemi bota dhe lumturia. Po mi, po me... Po pse e plake ka shpejt djarën, me të kur të bëhem plak, unë... Unë një ditë, thot, kur do të bëhem gjysh. Unë një ditë, kur bëhem gjysh. Po se më e qëri e koma? Po qa, po, jemi edhe parashikus për shërë. Gjithse si, para se të kalëm të verzioni, do kemi edhe diska tjetër, shqiptar për shqiptar. E ndjekim shqiptar dhe për shqiptar, e me pas tek vërdit ju. Unisa për Shqipni, se ma shumë t'je edu,
Shqiptarët me shqiptarët s'mujna mu kuptu, më rrina të kufini, se për kova kerin. Unë ja dhe është leje në malu pa të shoferin, tha shka dole burse, unë du si laj, tha, fiki makinën shok, edhe api kraun. Unë zbona sem, për ti, se di që pote, ku e njës më vlajti me tërk të dëmate, për shkojna ka dursi, e tani ka vlora, se dilis në ka roke, e na bosi bora, os të kuptoj fare, shka fjetë kosovare, kujdes me makinën mos biesh në radare. Sa dhe o le shok, se në du si vlaj, tha, fiki makinën shok, edhe api kraun, unë zbona sem, po ti, se di qa pate, ku e njës më vlajti me tërk të domate, po shkojna ka durci, e tani ka vlora, se dilis në ka roke, e na bosi bora, o së kuptoj fare, shka fletë kosovare, kujtis me makinë e mos biesh në radare, gjama do një via via sem, dhe Shqipria durci, vlora, velipoja, e vërnia, kimi, dhomat i lira, peshome dhe letra, e veta sa kushtën, tha, 50.000 të vjetra, i thash ka dole shok, mas i duga bu, unë s'talypa me blej, po t'alypa me banu, kemi pamje nga deti, mund vini, ta shikoni, e pista nga Kosova, ndë gjot nga balkoni, po shte ke parin vesh kërko kamari, e ku den në plash fike, këndi zonjerin, a ka o këtu parke, në se vish në kamë në eci, lere visi kur se mu ta mari karateci, pastaj të vendjëm e të qonë, kumi salar, e shumë nga mangjeran, zë i thomë, s'kom asni kandidat, dole restorant, me të shok të met, ata lypën pizë, unë e mora bon fret, mos qëtë mishderet në tjeti vicit, jo më që nga drejtë, së shtide, po i vicit, që është taj bon fret, du le fjale bugra, mos e ke fjale për patët e të skuqur, a ki abdaptar se telefoni mu kanalet, a më vlaj për karikusin e ke fjale, a ka me shpullu sajt bjeri do vishle, a shok të nuk kemi veç, nëse do salqiche, a ka o të lore, të dikun të plash, po, ati të furgoni, ati mbra pash lavazhi, e luj panin shkrej, psa, ta kalli sigaran, ja shok qak makun se kuptoj atëndën, gju interesante kjo gjua kosovare, nga një erë po thuaj, po, nuk e kuptoj fare, kena vesh erë, se disa shkon leku, a ka la salat qipnije se s'po du salat greku, po, kemi, suflace, pajlace, e kona kërkalet, e vrek, mjedhje e dërgolla një herë, bima një gëtuj, e tak shirë që për mësë për, që po marë, a mos jeti i kika se në duke shtire parë. Ja, ja, kjo është, ja, ja, jesë është për cilë, ja. Po mirë, e, nuk e kështë, si kështë i fut i bit nga më, apa? Profi! Tani, te kënga parë, prap fillove korruptimin di, sa dole, vap, vap, e shtrove atë. Po, po. E shtrove direkt rrugën, dhe teksi, ja, po, po, po. Tani qatë themin e për këngën, s'themin do të gjë, mrekulli do themin për gjë. Ishte fantastikë. Okej, për të dyta, këtu që jam unë. E dyta më humbi të radari ngella unë. Okej. Mbas radarit mumi dhe mu filmi, më duke se më kapim në policia. Jo, për te isha kas, dhe më thënë, te kënga parë do doja që ti ishte pak fare më plastik, që dhe më thënë, ta transmiton të pak më shumë të gjithë gjendjen, mos ta trajton të shumë si poezi për mendimin tim, ndërsa tek e dyta më dha një atmosferë shumë të bukur, domethënë më kënaqi, thjesht e dëgjoja që tregonte një histori dhe shkoi nga Kosova në Velipoj, hop, doli te ty pastaj dhe prap edhe këtu doli te ty. Domethënë dy herë më shkoi. Po nuk e marr veshën. Të gjithë të dy dalin ok. Dy herë kuptim. Dy rresht. Okej, Arda. Tek materiali i parë te kënga jani shumë i ëmbël, skenek, se skena i don fytyrat e bukura. Por e kam një vretje të orkestrusi, se strofa dhe refreni nuk dalan, nuk ka thymje. Ka një bit, ka një drejtim. Një drejtim. Ndërsa tekst ishte shumë i mirë, tek materiali dytë nuk e shos, është ende i vogël, unë thëmë të qëndroj të materiali parë, të kënga. Okej, do rikëthemi në fund të Eriku, një duartë u gjitë për Artën. Ejda. Edhe unë janë dakord me mendimin e kolegëve të mi. Jo shumë skenik, zëri mrekullueshëm, edhe unë humba në të botën të ndë, dhe suksese. Faleminderit. Kristiana? Qëfar duhet të thoja me këtë të dytën ti, se nuk e kuptova? A që gjë vetëm se kemi nevoj nga herë që të mësojmë shqip-shqip, e ke prasjush, kjo ishte. Po, po. Kjo ishte. Shumë buku, më pëlqeu. Falimderit shumë. Falimderit shumë. E nësi ishte krenari sot. Falimderit shumë. Falimderit Kika.
Faleminderit shumë. Me qëllim ta përjashtoj, po, ja, Erik është Erik. Për vetë fakti që ti je shumë skenik, unë duaj që të hapi shansë që ti të vish fazën tjetër, më i përgatitur dhe më i lirshëm. Në rregull? Në rregull. Më i forcuar. Si nga anë vokale dhe nga anë recitative. Pse jo, mua më pëlqej vetë e dyta. Faleminderit shumë, Erik. Enesi, faleminderit shumë. Një duartë të tijë e fuqishme për Enesi. Faleminderit shumë, Enesi. E në vazhdim, do dalim jashta konkurencës, do vje për të kënduar një këngë. Është bashkë prezentuese emisionit tim Vesa në Radio Televizionin Shqiptar. Mirë po, sot ka ardhur si musafire jona. Zonja dhe zotrin, në duartë të kitit juaja, Dyzek Çiku! E bukur a Dyzek. Dyzek, cina është kënga për sot? Kënga për sot është Vëllaim, tekste ka shkruar momi, u bazuar në jetën reale unë me vëllaun tim, kurse muzika Nazme Aliu që e përshëndeshëm. Faleminderit shumë, s'kena për ti Dyzek. Faleminderit. Faleminderit shumë. Gjithë ju që dëshironi të bëni pjesë e jona, na shkoni në email adresin talentshowks@gmail.com. Bëni pjesë e jona, shkruani emailin. Deri më tani, sipas statistikave zyrtare të cilat kanë produksioni jon, kanë aplikuar gjithsej 472 konkurrent. 472 konkurrent janë të cilët do të rrugtojnë javë për javë përmes studioveve tona televizive, miqdashur, përmes anëtarëve të jurisë, duke sjellur tek ju një performancë. Kë kemi në vazhdim? Tani do të kemi mundësi të ftojmë një konkurrente e cila vjen për të përfaqësuar vete në zhanerin e muzikës. Është Anesa që do të vinë në skenë, edhe dua të them që ka një zë shumë dinamik. Të tjerat do t'i zbuloj kur vinë në skenë. Emi presim Eduard Rokitje, Anesa Demaj!
Hello, hello, Anesa. Anesa, cilë është kënga për sot? Është Someone You Love de Luis Capaldi. Je bërë gati? Gjithmonë. Emocionet në shtëpi? Në shtëpi. Jemi gati. Po. Uroj suksese. I'm going under and this time I feel there's no one to save me. This old or nothing really got a way of driving me crazy. Now I need somebody to heal, somebody to know, somebody to help, somebody to hold. And it's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain. But now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you love. I'm going under, and this time I fear there's no one to turn. The soul or nothing way of loving got me sleeping without you. Now I need somebody to know, somebody to hear, somebody to have, just to know how I feel. And it's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you help me escape. But now the day bleeds into nightfall, and you're not Eduard Trokitja ju a ishte me vënd sepse vërtet ka emocionuar shumë Anesa. Bravo Anesa. Unë kam të anës time, kështu që s'po flas. Kristi. Çfarë të them unë të jam pa fjalë. Fjalët të japim ne në qofë se si kek. Jo, jo, jo. Eduard Trokitja për Kristi. Këngën zëtë të mrekullueshëm, është një këngë që unë e këndoj gjithmonë dhe vetë, sepse është një këngë që të emocionon shumë dhe fute shumë në botën e saj. Këngën zëtë shumë të bukur. Mendoj që radhës tjetër, ndoshta ti mund të përvosh diçka tjetër, si për shembull ato notat e larta, kam shumë dëshirë, di që ti do ta bësh, do ta bësh shumë bukur, do të dalë shumë bukur, të kam dëgjuar. E do ta bësh, e sigurt. Na premton? Patjetër, premtoj, premtoj. Shumë faleminderit. Profi, Rej. Shumë mirë, zëri i bukur. Ka një veshje në vokal që është e lezetshme dhe e bën pa karakteristike. Është një veshje në vokal që mund të trajtonte ndoshta dhe materialet që të mos kishte shpërthime dhe vetëm qëndronte në ato ujërat ku timbri i saj është rahat dhe mendoj që aty do shkëlqente shumë, duke mos dashur që se tashmë si trend që të gjithë duan që të kenë këngë me shtrirje të mëdha etj. Mendoj që ajo në strofa ishte shumë mirë, vetëm një gjë kam përpara refrenin.
Trajtimi melodisë në disa momente nuk është i duhuri, melodia nuk është ajo fiks, më kupton? I need somebody to heal, somebody to know. Okay? Do të thonë se në disa momente e trajtoje jo siç është originali, ndoshta mund të jetë dhe varianti jot, absolutisht, por mendoj që duhet me atë pjesë të paktën si lidhje e strofës me refrenin duhet që ndrosh strikte në material. Ejza. Anesa voj Anesa. Ço të themun te? Do jesh nona e memeve Anesa moj Anesa, Kika moj Kika. Moj moj moj. Ta siguroj jung do. Ku fillon Anesa moj Anesa? Ta kesh parasysh ja për vetit vazhdo. Edhe unë gjithashtu jam pa fjalë. Ma dhe në një moment Merja Kristinës atë që dhe Kristianës. Ma dhe në një moment isha ngrirë duke të parë ty, sepse isha futur atë botën tënde. Edhe po të shikoja kështu, edhe ti më pe në një moment, edhe qeshe. Apo jo? A ty shkrive ti. E bukur kja. Ua, kjo ishte gjuajtje me shikim të parë të thëtë kuaj pop. Edhe për mua duke e jashtë zakonshme, e zotëroj e skenën. Edhe prez do me thënë që... Shkëllqesh. Herës tjetër të vish me një material ku ti të qeshësh. Se do të më duke shumë e Elisa. Duke qesh, do kje, duke qesh. Arta? Më pëlqen timbri Anesës. Ajo ndjesia që Anesa sot e dha në interpretimin e saj, gjatë këndimit mua më pëlqeu jashtë mase. Se të duke që kanë qëtë kjo? Jo. Jo, për kundrazi, ajo hyrin mranda a këngës, e krijoja ndjesin që unë e ndjeva. Bravo. Hajde thuaj po Aliki. Anesa, për mendimin tim, ti do të qëndrosh gjithmonë te materialet soft këtu ku je. Asnjëherë nuk do të marrësh këngë që kanë shpërthim sepse zëri jot është shumë veçantë dhe qëndron vetëm te këto materiale, për mendimin tim. Unë të shoh vetëm këto. Nuk po them që ti nuk ke shpërthim, se normalisht ke shpërthim, por që arma jote më e fortë janë këto materiale. Eksakt. Dhe ke një zë shumë të veçantë, ke një trajtim shumë të mirë dhe mua më emocionon edhe mënyra se si ti vepron me mimikën e fytyrës. Ti kalon. Bravo! Hajde shumë. Kë kemi në vazhdim? Tani do të vazhdoj me një vajzë tjetër bukurose dhe të talentuar. Do të jesh vetëm 13 vjeç dhe do të sjell këngë të mëdha dhe ne ftojmë pa humbur kohë Keida! Keida në skin! Cilla është kënga sot? është I Will Survive edhe Killing Me Softly. I Will Survive. Jepi, suksese! Softly with this song.
Sa bukur. Na emocionove. Profa. Të bëj një pyetje, mos ndoshta je bazuar te versioni Javajës? E ke parë? Ë? Po, bravo. Mu duk që ishte versioni saj nga sidomos nga disa lule që bëren në fund, që ishin të përngjashme me versionin e saj. Ajo që e ka të vetën atë si moment, edhe më pëlqeu shumë, sepse gjatë gjithë kohës që ti po këndoje, e kisha në mendje gjithë kohës që do të thoja që shiko versionin e Javajës, edhe në momentin që bëre atë, më binde që po bëja atë version. Vetëm një mendim do ishte i imi, që këngën mos ta trajtoje me piano nga fillimi deri në fund, ose nëse do trajtoje me piano, të ishte pak më shkurtër. Më kupton? Sepse krijonte në disa vende krijonte një lloj hapësire që për mendimin tim nuk duhet krijohet. Kishte pak më energji në pjesën e dytë ose ishte pak më shkurtër. Kristin. Po, një këngë shumë e bukur. Shumë e shtritë, shkonte shumë në vokalin tënd. Jam dhe unë në mendimin e re që mund të kisha zgjedhur edhe një version tjetër instrumental. Por gjithsesi doli shumë bukur për mendimin tim, dhe ashtu siç ishte, sepse me vokalin tënd çdo gjë del bukur. Profe Arta. Instrumentalin që Keida ka zgjedhur, domethënë dëgjohet më shumë vokali Keidës në pa. Dhe kjo neve si yuri na bën gjykojmë më sakt sepse po bazohemi më shumë te vokali sesa te pjesa instrumentale. Keida mua më pëlqen jashtëzakonisht tek ato vibratot e ëmbla që i ka, që jo gjithkush ditë i zotroj ato vibratot që Keida i zotron. Ngjyra e saj vokale jashtëzakonisht e ëmbël edhe veçantë. Interpretimi ishte i shkëlqyer, të lumt Keida. Eiza. Keida. Moj Keida. Keida, moj Keida. Kështu apo jo? Na ishte se që na ishte. Mua më mahnite. Isha vetëm duke të dëgjuar ty, edhe nuk isha në mendje fare se çfarë do të thoja dhe për çfarë do të kritikoja. Për mua ishte jashtëzakonshme. Bravo. Eriko? Kërëm, e kënduar e të normalisht është profesionale, interpretimi është profesional, shu që do marrësh dhe disa kritika të vogla profesionale, dhe sa më gjikojmë profesionalisht të këtë. Ndryshe nga gjithë konkurrentët e tjerë. Ti njëse shumë i veçantë, ke një mënyrë interpretative shumë të veçantë, do të kesh pak kujdes me intonacionin, sepse në disa momente duke u bazuar shumë të lullet, kalon. E është gjë normale, sepse duke qenë se jetë live, janë pjesa emocionale e jota që ti shpërthejnë dhe janë pranueshme prapë. Megjithatë, në disa raste do thoshe që ti ishe pak rezervuar dhe te pjesa e vibratos së zërit. Është shumë e bukur, por mendoj që ta sfumosh pak. Do të thonë mos ta bësh gjithkohës pjesën e vibratos, sepse ndonjëherë bëhet edhe mrzitshme për veshin, qoftë është gjithkohës e përsëritur, e përsëritur, e përsëritur. Për mua deri tani e kënduar jote live dhe e djalit që ishte Jetmirit, jeni 12 mirët, anë jeni kampion. Këmë e qëmë në asonë. Falenderi shonë, ishte këta atësi si të kishë. To do më thëmë në t'japë si sugjerimi që të keshë në fazët e arshme që të sjedhësh diçka ndryshe.
Faleminderit. Këtë fazë kalon patjetër. Faleminderit, ishte knaqësi. E në vazhdim kemi një vajzë. Po, kemi, dhe është vërtet, tani në Albania Got Talent ne nuk i kemi dhënë prioritet vetëm këngës, por gjithashtu dhe aktrimit. Dhe Bora quhet vajza 11 vjeçare e cila vjen për të performuar në skenë duke sjell një material shumë bukur. Unë së pari e ftoj në skenë me Eduard Trokitje Borën. Bora në skenë. Më duajmë të shpërkje për gëmë të sot, Bora, për aktivitetin e cilin. Këto janë vetëm për ty sot. Unë sot kam përgatitur një monolog që quhet Koproce. E ndjekim Borën duke ju ftuar juve që më pas ta komentojmë. Hajdukët, hajdukët, kriminalët. O, i mjeri unë, o zoti drejt. Më fikën, më blonë, mi vodhën parat e mija. Kush mi ka marë? Që bë? Ku është? Ku fshijet? Si mund t'a gjej? Ku të vete? Mos është atje? Mos është këtu? O, parat e mija të gjora, me qëte me të dashër, më lam pa ju. Tani që ju rëmbyë prej meje, unë ban bështetjen, gëzimin, të gjitha mbaruan për mua, nuk më duhet më jeta, është të pa mundër të rëj, ka që ishte, më lafryma, po vdes, vdicja! O, parat e mija të gjora, ta gjej kush ma ka bërë gjemën, e gjeti rastin, të i them ati të malkuarit djallë, të dalë, të vete në polici, të shkoj në hellë të shtëpis, të i them të gjithve, me shërbetor, shërbetore, djallë, vajzë dhe me mua vetë pastaj. Hajde një shpejt, komisor, komisore, gjelatat, litare, tare dhe të gjithë, t'i varim të gjithë, edhe pse nuk kanë gisht në këtë punë, të gjithë t'i varim. Bora, Bora, moj Bora, Bora, emri bukur, ëh? Faleminderit. Po, Eiza? Dajeman, bjen kika. Eiza. Monologu ishte shumë i bukur. Faleminderit. Por edhe ty nuk pash ndjenjë, nuk pash emocion. Lëvizjet skenike ti u mundove të bëje disa, por nuk ishin të duhurat. Edhe kur bëre sikur e aty duhet të bije me vërtet, sepse këto ka poezia, këto ka monologu, këto ka aktrimi. Që duhet futesh brenda personazhit, duhet jesh ti vetë ai. Ti në atë moment duhet bëje si kur ti kishin vjetër me të vërtet lekët. Më kupton? Po. Kështu që unë kësa herë po të japë një jo, që herës tjetër të vish më fort. Në regull? Në regull. Kristina? Po, atëherë jalash Eizës të parës, pasi ajo është e kësaj fushë. Po, para se të fliste Eiza, dalova dhe unë diçka të gëzëri në fillim ku po fliste që më ikën lekët, nuk pash në një tension, por gjithsesi, unë jam motivuesja. Do të jap një po, sepse dua të shikoj radhën tjetër, ti ta bësh atë me emocion, të biesh, të bësh lëvizjet e duhura, më pas të shohim vendimin e Eizës. Faleminderit. Faleminderit. Rej? Bora, mendoj që nuk është akoma momenti për mendimin tim që të mbaj një monolog të plotë nga fillimi deri në fund. Për dy arsye. E para për performimin, sepse normalisht nevojitet një mosh e caktuar që të mbash një monolog të tillë që ka shumë lëvizje brenda. Domethënë ka shumë lëvizje për sa i përket të shkuarit mbas secilës fjalë. Edhe në momentin që ti thu vdiqja, supozohet që do krijosh dy gjendje, do krijosh një gjendje reale dhe një gjendje që sikur ty po të ndodh në mendime ajo. Prandaj për të bërë gjithë, për të kryer gjithë këtë situatë, kam përshtypjen që mosha jote nuk është e duhur, ajo se ti nuk e bën. Por për të krijuar situatë reale dhe surreale, mendoj që ende nuk është momenti. Më kupton? Kjo është ajo që çfarë mendoj unë. Ti mbrojti zërin dhe mënyra se si ti mund të rritesh, mund të jetë shumë e mirë, edhe absolutisht që do jetë shumë e mirë, por thjesht për atë që më ofrohet tani mendova këtë gjë. Po. Jemi te? Po, ja. Unë e kam shumë vështirë t'i them këto në fakt, por unë do isha për një jo sot.
Arta. Bora, e që më i përgudzimin që ka marrë një monolog, pa dyshim që pajtohem me vrejtjet të cilat i dhanë kolektemi, për duke njoftër unë e Borën edhe në skenat e tjera teatrale që aja luan disa festivale, skenat teatrale për fëmi, unë besoj që radhës tjetër Bora do të na befasoj. Kësa hera i pash disa emocione më renda Borës, nuk ishte aja Bora që dita bëjmë atë mire në sken, dhe unë kësa hera dhe do t'ja jep një po me shpresë që herën tjetër më ardhë me pregaditur. Falim dere. Tan, taratatan, taratatatan. Dime fundit. Jemi në dy me dy. E, Erik, keni sa i mirë që je, Erik, hare filloj bora. Je shumë mirë. Je shumë bukur. Je shumë. Një duar në kitje. Hajde, bora. Je si shpirë të Erik. O, Kika, po pëse nuk e thua këtë para se ti e pëtë votimi? A? Ku e diti që s'mi thot? A? A? Plasë e qëkolatë të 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 këti. Eriko? Ok, për ti se kave. Bora, unë di që ti e ke e shofë me sytë tu që ti e ke me shumë pasion këtë gjë. Sot, personalisht, unë do thosha që nuk dhe as 30% qintat në atë që kishe, sepse kishe shumë emocione, ngecje edhe në tekst, gjë që normalisht të qojnë të joja, por, duke qënë të sa vjeqe? 11. 11 vjeqe. Kur bëhet bora 18, ta premtojmë, do jetë Margareta Gjepa 2, që tregoj bora, bravo. Unë dua të japë një shansë për të parë se shfarë do bësh herën tjetër dhe shqipa. Bravo! Bravo! Bora, që ndjeve? Bravo. Se që rrasë si du më stuaj e shumë i keq, pësaj. Ta edicionin e shumë i mirë, pas edicionin shofim. Bora, edhe unë prandoj të nashion, se dja që do kaloje. Përndoj shumë, Bora, ishte knatësi. Ne mishmi në dashur, do rikëthejmi tek publicitet, duke u rikëthujer me pas me konkurentit e Abenin Got Talent.